Përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të nisur dhe për të startuar ngjarjet dhe komentet. Do të nisim tashmë me komentimet tona, lëvizjet më të fundit, komentet më të fundit nga jeta e personazheve publik, nga jeta e artistëve shqiptar dhe nga jeta e atyre që në fakt ju i doni, jeni të lidhur me to masovikisht, jeni të pasionuar pas rrugtimeve të tyre, pas projekteve të tyre dhe pas çdo gjëje të bukur në fakt që ato bëjnë. Jam këtu me ju për të komentuar fillimisht një herë dhe për të dhënë lajmet më të fundit, qëndrimet më të fundit rreth Mateos edhe Brikenës. Mateo dhe Brikena është një nga çiftet që në çdo 2-3 ditë, mos themi më shumë, krijon dinamika, krijon pikpyetje, krijon ngjarje, publiku fillon dhe shqetësohet, çfarë po ndodh me këtë çift, a është marrëdhënia në rregull, a është historia në rregull, a janë gjërat okay, dhe domethënë krijohet një lloj dinamike shumë interesante që vërtet ngre pikpyetje të mëdha tek publiku. Shumica kanë këtë pikpyetjen që fotografitë dhe lëvizja e tyre vjen vetëm për efekt Instagrami. Do me thënë shumica e thonë këtë gjë, shumica. Tani, mua më vjen shumë keq që ca nga personazhet publik shënjestrohen në këtë situatë sepse ato nxjerrin fotografi ndoshta shumë rrallë. Fillimisht një herë duhet kuptuar që Mateo dhe Brikena nuk jetojnë në të njëjtin vend. Ato jetojnë në destinacione të ndara dhe është më se normale që mos të kenë fotografi nga e njëjta situatë, që mos të kenë fotografi nga i njëjti vend dhe është më se normale që mos postojnë gjatë çdo ditë. Mendoj që marrëdhënia e tyre dhe nga informacionet që kam unë, do me thënë, rreth çiftit, aq sa unë jam munduar të marr, është një marrëdhënie shumë e bukur, është një marrëdhënie shumë korrekte. Brikena dhe Mateo kanë raport shumë të mirë, kanë filluar të ndërtojnë atë urën lidhëse në një farë mënyre më të fortë të dashurisë. Kimia nuk diskutohet, që do me thënë Mateo vazhdon të mbetet gjithmonë ajo gentilesa e familjes, gentilesa e dashurisë, që do me thënë për të gjitha dimensionet ditë i dhuroj vëmendje dhe ditë i dhuroj energji të mirë Brikenës, që në këtë rast do me thënë Brikena e ka stërmohuar që Mateo di të bëj gjëra të bukura dhe kështu që marrëdhënia, do me thënë, tregohet që është shumë marrëdhënie fantastike. Çifti tashmë, të paktën këtë muaj të gushtit, sepse jemi në fund të muajit korrik, muajin e gushtit e ka lënë muajin e qetësisë të vet, muajin ku do t'i dhuron energji të mirë vetes, do t'i dhuron pozitivitet të mirë vetes, e ka lënë në këtë botën e bukur të qetësisë, do me thënë nuk do të ketë asnjë lloj projekti, përpos projekti që erdhi të Shizon Topit të Mateos, edhe pse është një projekt i bazuar, do me thënë gjatë kohës kur Mateo ka qenë në Shizon Top, kënga është punuar gjatë asaj kohe edhe në Top Arena, nuk është një projekt që ka ardhur nga hiçi, do me thënë nuk është një projekt që ka ardhur dje për sot, do me thënë është punuar, është menduar që të punohet edhe një diçka për Top Music, për Top Channelin, si produksion që nuk kupton që Mateo, do me thënë, vazhdon fuqishëm të jetë pjesë e këtij produksioni. Mateo vazhdon fuqishëm të jetë pjesë e kësaj situate dhe kjo në fakt mua më pëlqen dhe e duar trokas me patjetër. Nga ana tjetër kemi edhe personazhe të tjerë, në këtë rast do me thënë kemi Brikenën e cila pritet që të vazhdon të jetë pjesë e Top Channelit, me patjetër Brikena do të jetë pjesë e të dielës së bashku me rrugtimin e Ed Manushit, por njëkohësisht edhe Ed Manushi e ka edhe Mateo në krah, do me thënë që të dy do të jenë vazhdimisht pjesë e Top Channelit, e dëshmuan veten e tyre që në fund të ditës janë të lindur për këtë punë, e dëshmuan veten e tyre që
janë bosat e klikimeve, kështu do t'i them, dhe normalisht Top Channel do vazhdo në me thënë të kontriboj rreth Mateos edhe Brikenës. Nga ana tjetër, marrëdhënia e tyre është marrëdhënie shumë korrekte, është marrëdhënie shumë e bukur dhe marrëdhënie shumë stabile. Nuk ka asnjë lloj krisje në raport me Brikenën dhe Mateon, nuk ka asnjë lloj inati, nuk ka asnjë lloj mlefi. Do me thënë, historia e tyre vazhdon të mbetet histori, marrëdhënia e tyre vazhdon të mbetet marrëdhënie, dashuria e tyre vazhdon të mbetet dashuri, dhe kjo gjëja e bën këtë litarin e bukur të dashurisë e bën edhe më interesante. Do me thënë, çdo gjë është në nivelin e duhur aty ku duhet të jetë, çdo gjë është në stadin e duhur aty ku duhet të jetë. Çifti është pozitiv, çifti është i lumtur dhe po e shijon marrëdhënien e tyre. Andaj të gjitha këto hamencimet edhe thashethemet, sepse këto janë lajme bazuar në thashetheme, të cilat fliten dhe përfliten për Mateon, për Brikenën, që përdorin historinë e tyre, që përdorin këtë linkun e historisë. Do me thënë, kjo është thjesht një thashethem dhe është një moment shumë i shëmtuar, sepse Brikena dhe Mateo nuk kanë asnjë gjë kundërdrejt njëri tjetrit, përpos që kanë dashurinë. Ato normalisht që nuk do postojnë çdo ditë, sepse po postuan çdo ditë, pastaj do dalin lajme shumë të neveritshme që Mateo po përdor Brikenën, që Brikena po përdor Mateon për interesat e saj, për interesin e vet, dhe kjo gjëja në fakt e bën historinë edhe më të sikletshme, do me thënë e bën historinë edhe më të neveritshme. Çdo gjë është perfekt, çdo gjë është në stadin e duhur, çdo gjë është në vendin e duhur, dhe në çdo pikë çifti po mundohet që të na dhurojë dashuri, po mundohet që të na dhurojë momente të bukura, dhe sinqerisht nuk kisha dashur në asnjë moment që Mateos edhe Brikenës t'i prishen momentet e tyre të bukura me lajme të shpifura, do me thënë me lajme të cilat shpifin çdo gjë kundërdrejt tyre. Kjo është ajo pjesa që unë e kam shumë në neveri. Ndërsa nga ana tjetër, të gjitha historitë e tyre, e gjitha dashuria e bukur që ato e kanë nisur, është më se e vërtet dhe janë duke e jetuar dhe janë duke e shijuar që të dy. Do me thënë, e shijojnë pafund historinë e bukur që e ndërtua, një histori që realisht nuk është e lehtë që të përballohet në këtë lumë komentesh që vërtet është shumë e vështirë. Unë ju uroj gjithë të mira çiftit dhe shpresoj që të kenë momente të bukura dhe ta jetojnë komplet çastin e tyre.